Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Të nderuar vlezër dhe motra besimtar, dëgjues të Radios Islame, ju përshëndesim me përshëndetjen e banorëve të xhenetit. Selamu alejkum wa rahmetullah. Paqja dhe mëshira e Allahut mëdhëruar qoftë mbi ju. Inshallah, në ligjratën e sotme do të trajtojmë një temë e cila në vetvete është thelbi i ibadetit, është thelbi i adhurimit. Dhe temën e sotme menduam ta titullojmë çfarë ti kërkojmë Zotit, ai do të na japë atë. Allahu i madhruar kur i krijoi njerëzit, i krijoi me urtësinë, me hiçmetin, me diturinë dhe me madhështinë e tij. Prandaj i zgjolli disa ndaj të tjerëve, u dha disa atë çfarë nuk u dha të tjerëve, në mënyrë që individi në vetvete të jetë një krijesë e cila i drejtohet dhe orientohet nga krijuesi i gjithësisë. Prandaj dhe Allahu i madhruar dikujt i dha pasuri, por nuk i dha dituri. Dikujt i jep dituri, por nuk i jep profesionalizëm. Dikujt tjetër i dha një diçka, por nuk i dha diçka tjetër. Kjo për arsye sepse individi në vetvete, në qoftë se do të posedonte të gjitha mirësitë, të gjitha begatitë nga Allahu i madhruar, si pasuria, shëndeti, dituria, por edhe të tjera të nevojshme dhe të domosdoshme, por edhe luks, ai me egon e tij, me unin e tij, do ta ndjente veten të gjithë fuqishëm. Mirpo, në momentin që individi është krijesë e dobët, e brisht dhe e ndërtuar në atë formë në cilën është ndërtuar, me egon dhe unin e tij, me ato vlerë dhe dobitë e tij, në mënyrë reciproke dhe anasjelltas, do të shohim që Allah i madhruar prej urtësive të tij bëri që ai domethënë të ketë diçka të mangut, në mënyrë që të orientohet të ti drejtohet krijuesit të gjithësisë me lutje, me përgjërime, me dua. Prandaj Allahu i madhruar e bëri lutjen, e bëri atë duan si pjesën thelbësore të ibadetit. Dhe e bëri ibadetin si qëllimin kryesor për cilin është krijuar njeriu. Zoti, krijuesi i gjithësisë, duke treguar edhe misionin kryesor dhe qëllimin për cilin individi është krijuar së pari, përmend duke thënë: "Wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul-quwwati al-matin." Gjindët dhe njerëzit nuk i kam krijuar së pari për diçka tjetër, por vetëm se të më adhurojnë mua, të më njohin mua si një të vetëm. Mirë po, në të vërtet, këtë qëllimi krijimit, se që është njohja Allahut madhruar, adhurimi i badetit ti, në vetë vete është një koncept, dhe më thënë ka një nocion shumë të gjarë, dhe i badetit në vetë vete përmban shumë e shumë pjesë apo degë. Dhe thelbi i adhurimit të Allahut madhruar është lutja, është duaja. Prandaj, duke na e orientuar, nxitur dhe motivuar nga thelbi i këtij ibadetit, siç është duaja, profeti alayhis salam përmend duke thënë: "Ed-du'au huwa al-ibada." Me të vërtetë që duaja, lutja është thelbi i adhurimit Zotit të Lëshanit. Nërsa në transmetim tjetër përmend duke thënë: "Ed-du'au mukhu al-ibada." Esenca e adhurimit të Zotit të Lëshanit është duaja apo lutja. Pra duaja që neve i drejtojmë krijuesit gjithësisë, domthonë në raste të mira, por edhe në raste të vështira. Prandaj për të treguar rëndësinë e madhe që ka ky ibadet fisnik, siç është duaja, lutja, Allahu i madhruar e ka konsideruar këtë lloj lutje, këtë lloj duaje pjesë të ibadetit dhe pjesë thelbësore të tij, për të tregu rëndësin, rolin dhe peshën e madhe që ka, dhe më thanë, në rafshin islam, kjo
adhurim kaq fisnik si që është duaja apo lutja. Mirë po jo vetëm kaq, por kur Allahu i madhruar na kërkoj neve, na nxiti neve dhe na obligoj neve që ti drejtohemi ati me lutje, me dua, me përgjërime, ndaj krijuesit gjithësisë, për të shprehur ati dobësinë tonë, nevojën tonë, për atë, pra për krijuesin gjithësisë, Allah i madhruar jo vetëm na obligoj, na kërkoj që ti lutemi ati, por njëkohësisht qortoj dhe tërhoqi vëmendjen, në mënyrë të prerë dhe të rrepë, për të tregu se sa e rëndësishme është duaja apo lutja që ne i drejtojmë Zotit. Qortoj, ato të cilë kthejnë kokat, dhe më thanë, janë me ndjemlej dhe fudull, për kundrejt duas apo përgjërimit në Allah. Pra, asnjëherë nuk kthejnë kokën të bajnë dua apo lutje. Pra, i kthejnë shpinën duas. Me një fjalë, ky lloj qortimit që ka ardhur në Kur'anin famlart, tregon mësmirit që duaja, lutja në vetvete, është një prej ibadeteve më të rëndësishme në Islam. Allah i madhruar, duke na nxitur dhe motivuar drejt duas, dhe duke na qortuar që të mos heqim dorë nga duaja, përmend duke thënë, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannam dakhila. Me të vërtet Zoti juaj ka thënë që mu lutni mua, më bëni dua mua, mu drejtoni mua, sa unë do t'ju përgjigjem lutjeve tuaja. Pra na nxit dhe na motivon drejt duas, por njëkohësisht na çorton në qoftë se ne i distancohemi apo largohemi nga të bërë dua, nga të bërë lutje, kur përmend dhe thot, ato të cilët janë me ndjemdhej dhe fudull, ndaj lutjes time, pra nuk më lutën mua, i lutën diku tjetër veç Zotit, thot Allah i madhruar, ato do të ndëshkohen, do të penalizohen, dhe më thanë, Zotin arrujt me ndëshkim në zjabë gjenem. Kjo për arsye, sepse duaja, lutja, është një prej lidhjeve më të forta me Zotin dhe Dëshanuhu. Dhe ne e dim që ibadetet në vetvete, se cila prej tyre është pije, është një formë lidhje me Allahun e madhruar. Qoftë namazi, qoftë zekati, qoftë agjërimi dhe tjera. Ndërta edhe duaja apo lutja. Pra, edhe kjo lutje, kjo dua, është një prej shtyllave, prej atyre litarëve të fortë, me cilët ne kemi shansën dhe mundësinë e madhe, dhe më thënë ti drejtohemi dhe ti përgjërohemi Allahut më ndruar. Pra, ky qortim, ndaj atyre që distancohen nga të bërë dua, qoftë në situatat mira apo dhe vështira, të regon ky qortim që duaja është një prej ibadeteve me një rëndësi jashtëzakonisht madhe. Mirë po, në vetvete një pyetje linë vetvetiut, në nërë të natyrshme. Sepse çfarë kërkojmë ne me, dhe më thanë, me këto lutje, me këto dua, pse ne duhet t'i drejtohemi Allahut më dhe pse ai është më i merituashmi që neve t'i bëjmë dua ati, pse neve duhet t'i drejtohemi vetëm ati dhe nuk duhet t'i drejtohemi të tjerë. Së pari, të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, po të vërejmë mirësit, dhuratat dhe peshqeshet që na kanë ardhë, nga ana e Allah të madhruar, ato janë të pafundme, janë të mëlla dhe nuk mund të numërohen. Vreni dy apo tre mirësi, për cilat nuk ka llogari, do më thënë nuk ka vlerësim, sepse vlerë atyre është e jashtëzakonshme. Vreni vetëm shëndetin të cilin ne e kemi, do më thënë, në trupat to. Sikur një individ, një ditë të smurej, apo dy apo tri, do t'jep të gjithë pasurin e ti, vetëm të jetë të ishte i shëndosh, truprisht edhe mendrisht. Pra do të paguën të gjithë shka të kthehi i shëndosh. Për arsye, sepse shëndeti është një nërë mirësit më të mëllat që Allah i madhruar neve nga ka dhanë. Mirë po, këtë mirësit të male, zakonisht nuk e njofin, aqë sa duhet vetëm personat cilët janë shumë të smurë. Sepse individit, po nuk i ku dhurata nga dora, nuk ja din vlerën aqë sa duhet. Mirë po, kësaj mirësie, Allah i madhruar, neve për shkak të kësaj, neve na ka nxit dhe na ka motivu që të jemi ndaj ti mirënjohës, të nderojmë dhe të respektojmë. Dhe jo vetëm kaq, por Allah i madhruar mjafton që neve na bëri rreth vetes familjen,
fëmijët, afërmit, bashkëshortet tona, që të jetojmë të rahatuar dhe në prehje, dhe vreni se sa veta, në veçanti këtu në Zvicër dhe në Perëndim përgjithësi, jetojnë të vetmuar dhe nuk dinë se çfarë bajnë. Dhe imagjinoni një familje të konsoliduar islame, me çanti ato shqiptare, pra një pjesë të madhe familjeve shqiptare, të lidhura me besimin, se sa qetësi dhe prehje gjejnë te kjo familje. Prandaj, edhe kjo lloj mirësie neve na e obligon që të jemi falendërues, Allahut madhruar, të jemi mirënjohës për atë çfarë na ka dhënë. Për atë mirësi, për arsye sepse ajo është, domethënë, dhunti dhe dhurat prej Zotit. A neve nuk jemi asgjë më tepër vetëm se ato amanetçar dhe shërbyes të obliguar që ta ndjekim dhe ta hudumtojmë, mirësinë e Allahut madhruar. Prandaj, të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, kjo botë me çfarë ka në të, Allahu madhruar e krijoi atë me ligje të cilat i ka zbritur në tokë. Edhe në qovë se neve do t'i njojmë këto lloj ligjesh, të cilat Allah i zbriti për ne që t'i kuptojmë, t'i meditojmë dhe t'i zbatojmë, kam bindjen e plot në Allah në madhruar se do t'arrijmë shumë lehë të jetojmë në prejhje dhe në qëtësi. Dhe një prej ligjeve ma do me thanëse, ma kuptim plote, është edhe ligji i sprovës. Ligji i sprovës. Tamam si puna ati i floririt, altorit i cili në qovë se nuk futet në zjarë, nuk njëfet a është real, a është i sakt, apo është falso, edhe individi për të qenë besimtar, do të sprovohet që a i ta njohi vetë vetën e vetë, se dherën që farë shkallë besimle është, ku është dhe si është. Prandaj, ligji i sprovës është një në ligjet më të fortat Allah të madhruar, të cilat i ka zbrit në tokë, pa mërshë se neve nuk na ka ana, nuk kemi dëshirë të sprovohemi, por ky është ligji i cili bie mbi të gjitha krijesa. Por neve kurse si nuk duhet t'i kërkojmë Allahut që t'na sprovojnë, sepse është ndaluar që neve t'i kërkojmë atit t'na sprovojnë, siç thuhet në hadith, mos i kërkoni Allahut ju sprovojnë, por nëse ju sprovon, atëherë qëndroni dhe bëni durim. Mirë po, këto lloj sprovash, këto lloj sfidash, të cilat ne i neshim në jetën e përditshme, duke filluar nga alkooli, nga droga, nga bigjozi, nga vrasjet dhe nga krimet e shumëta, nga gjakmarrja dhe fenomene nga më të shumtuarat, do të shohim se ato janë bërë pjesë edhe e familjeve tona. Nuk kanë mbetë jashtë familjeve tona. Ndoshta nuk ka familje, qoftë edhe ato shqiptare, qoftë në Shqipëri, Kosovë apo Maqedoni, qoftë edhe në diasporë, edhe këtu, që të mos ketë probleme dhe strese. Mirë po çfarë ndodh? E rëndësishme nuk është që i ka ato, sepse është ligji i Zotit dhe është sprovë, po e rëndësishme është rruga për t'i mënjanu këto lloj sfidash dhe sprovash, për t'i mënjanuar këto lloj stresesh. Prandaj, dhe rruga e parë për t'i mënjanu këto lloj sprovash dhe stresesh, për të përballë me to, për të triumfuar mbi to, Allahu i madhruar, domethënë ka kërku, ka nxit dhe ka motivu besimtarët, njerëzit, robrit e ti në përgjithësi dhe besimtarët me çanti, që ti drejtohen me lutje, me dua. Pra ti drejtohen Allah të madhruar, o Zot i madhruar, më nxirr nga ky telash, nga ky stres, më nxirr nga ky problem. Për arsye, sepse ai i cili solli sprovën, Allah i madhruar, është ai i cili sjell edhe zgjidhjen. Dhe Allah i madhruar, kur nuk ka ndonë, nuk ka bavaki, që krijesën e ti, pra njeri unë, këtë krijes të brisht dhe delikate, ta ketë lanë në balë, ta ketë lanë në rrugë, sa herë që kë njeri është drejtuar krijusit gjithësis, me lutje, me dua, me përgjërime. Pra ndaj, edhe përgjigja që neve e presim nga krijusit gjithësis, është e sigur dhe e garantuar, sa herë që neve i ngrejmë duart lartë. Mjafton që neve t'i ngrejmë duart lartë, dhe Allah i madhruar, si edhe mirësin, aty ku ka sinceritet, ku ka përkushtim në ato lutje. Pra ndaj edhe, Muhammed e sa në përmendë dhe thot, sa herë që një rob, i ngrenë duart lartë dhe thot, o zot, pra më jep, atë qfar kam nevoj. Allah të madhruar, i vjen turp që duart e robit të ti, krijesës të ti të dobt, t'ja kthej pa diçka. Pra t'ja kthej me durbosh. Njeri unë, po t'i kërkosh diçka, ato që kanë mundësi dhe kanë
kulmin e burrisë, jo vetëm burrisë, po kulmin e burrisë, japin diçka, pra nuk thënë me durbosh. Allahu i madhruar është më bujar se sa individ. Është më bujar se sa besimtar. Prandaj Allahu i madhruar neve na ka premtu që në qofë se ne i lutemi ati, i bëjmë dua ati, do të na japi përgjigjen, do të na kërcoj kërkesën. Prandaj, kriju se gjithësis përmen duke thamë në surën Bekare, wa idha se'leke ibadi anni fa inni qaribun, u gjibu da'vët e da'i idha da'ani, fel jes të gjibu li wal ju'minu bi, la'allahu në shudur. O Muhammed, lajmëroji, robrit e mi pa për jashtim, lajmëroji, në qovë se të pyësin e to për mua, thëtë Allah i madhruar, thua ju atyre që unë jam afër tyre dhe ju përgjigjem lutjes që ato në bajnë. Pra, pas kemi të bajnë, me një krijuas i cili ashtë afër nesh, i përgjigjet lutjes tonë, duas tonë, bile bile jo të më kaqë, por ai në nëzitë dhe në motivën që krasë duas dhe më thanë, ti kërkojnë edhe ullëzim bashkë me duas. Që do të thotë, përgjigja ati është afër nesh. Prandaj, disa dietarë, disa të menqër, e kanë konsideru individin në njëherë si shembul i një krijesa ose një personin cili shkon në shkretir dhe i etur nga nëzëtsia shkretirës, nga thatsira e madhësaj, kërkon të gjaj uj, mirë po në vend që të uli kokën poshtë të vrej se ku është uji, uji në ka afër po nuk e shë. Habitet dhe e hedhë vështërinë largë. Që do të thotë, individi e ka zgjidhin të kamët, e ka zgjidhin afër, por duhet të thrasi intelektit, të thrasi mendjes, që të japi zgjidhjeve të vetës. Duke qenë se përgjigja krijuesit gjithësisë është afër, neve kemi nevojë që kësaj përgjigje, dhe më thanë, ti kryem ato obligimet tonë. Pra, ti kthehemi krijuesit gjithësisë, sepse vetëm tek ai është mbështetja, është fillimi dhe mbarimi. Vreni një prind, sikur ati ti kërkohet diçka, nga një fëmijë zevzek, nga një fëmijë i lëvizshëm, nga një fëmijë që ban sherrë dhe dame. Sa do i prap le të jetë, prindi e ka bujarinë, e ka vëmshurinë, e ka mirësinë dhe butësinë që t'ja japë atë çka i takon. Pse? Sepse është pjesë e gjakut të tij, është pjesë e shpirtit të tij. E në qofë se prindi është aq bujar, vreni se sa bujar, është Allah i madhruar me krijesat e vetë. Prandaj, edhe kur Ibrahimi a.s. kërkoj që të ndëshkonte disa zulumqar për shkak të padrejtësive të besimit që kanë pas, Allahu lutjen Ibrahimi a.s. herën e parë të nëcoj, edhe ndëshkoj për një person zulumqar. Dhe kur kryu lutë së dytit, o Zot Ibrahim a.s. ndëshkoj edhe të dytin se është faqezi edhe i dytit, Allah i madhruar tha, o Ibrahim, me që ti më kërkove që robin tim të ndëshkoj të dytin, zullën qarën e dytë, unë po të kërkoj ty nërë dhe bëje kurban, djalin të Ismailin. Bëje kurban, preje. Ibrahim i këthet, o Zot i madhruar, është imi aj, është djali im, po më dhimëset. Allah i madhruar këthet dhe i thot, o Ibrahim, në qofë se Ismaili është ytë birë dhe të dhimëset, edhe ajo krijesa e parë, të cilin ti kërkohet që unë ta shkatroj për shkak të gjunaheve dhe të mëkateve ti, edhe ajo është krijesa ime, është imja. Pra kjo do të thotë që Allah i madhruar të gjitha krijesat pa përjashtim. Besimtar jo besimtar, ateist, musliman, të krishterë, të gjithë pa përjashtim, i ka krijesat e veta dhe pret Allah i madhruar që ato të kthehen dhe t'i drejtojnë krijuesit gjithësisë, dhe më thënë me lutje, me përgjërime, me dua të cilat janë të sinqerta, për arsye, sepse Allah i madhruar nuk ka nevoj për besimin të. Besuam neve apo jo, pra atë nuk e dëmton diçka, Allah i madhruar. Po çështja është se dobija dhe mirësia është në radhë parë, dhe më thënë, e jona. Pastaj, është edhe familjes edhe madhjan. Të regohet në një rast, që një prej grave të devoqme të quajtë Rabiatul Adawi,
dikush përmendi dhe i tha, o filane, trokit në derën e Zotit, trokit të kaj, lut ju ati, dhe kjo e menqër dhe inteligjente, grua shumë besimtare, ka mjaft gra besimtare, shpirtrat e të cilave, janë të pastra dhe të kthjellta, janë të hapura, për t'ju, dhe më thanë, për t'ju pranu lutja duaja tëre. Dhe kjo grua fisnik e rabjet e edhevi, përmend dhe i sot ati, thot, o filani, e ke gabim, në derë, troket atëherë kur dera është mbyllur, atëherë kur në derë është mbyllur, atëherë ka nevojt trokasish. Ama në derë në Allahut, nuk ka nevojt të trokasish, sepse ajo derë është gjithmonë në hapur. Kur nuk mbyllet dera Zotit për askenë. Prandaj, o filani, thot kjo grua, nuk ka nevojt të trokasish, në derë se dera është hapur, po problemit që ndërën tjetër kun. A ke dëshirë ti, të hysh në atë derë të hapur. A ke vullneti, ti lutësh Zotit Gjelshanu. Pra kjo është qështja, a kemi një vullneti, që në mundësit tonë, në kohën tonë, në hapsirat tonë dhe potencialet tonë, ti ngrejmë duar të lartë, ti përgjëroni Allah të madhruar, që të najapin mërësi dhe mërësi. Kjo është qështja themelorë. Kjo është problemi i parë. Sepse, neve saherë që sfidat tona individuale dhe familjarë dhe magjanë, përpiqemi të zgjidhi me laps, dhe laps është e obliguar të përdorët, po vetë me laps, atëherë neve nuk në dalin dhogaritë si duhet. Pse? Sepse kemi lidhur zgjidhjen vetëm deri tek mendja. Duke qenë se besimtari ka dhe parametrat të tjerë, ka dhe njësi matëse të tjerë, ka dhe norma dhe parimet tjera, me cilat mështetit. Pra ka bindje në Zotin në Gjithëshanu. Pra nuk është vetëm. Pra ndaj, edhe një prej njërëzve të mlaj, Sufjan ibn Ujejne, duke të regu që Allah i madhruar gjithmon i përgjigjet lutjes të besimtarit, për men duke thanë, o njeri, mos ki frikë që ti bëndua dhe Zotin nuk të përgjigjet. Mos ki frikë për atë. Zotin ka për të përgjigjë ty. Pse ka për të përgjigjë? Thotaj. Për arsye sepse Allah i madhruar thot, këtë djetari madhë, i është përgjigjur krijesës më të shëmtuar, në negative mbi faqet dhëmë. I është përgjigjur lutjes së shejtanit. Zotë i shukë, Allah i madhruar, shejtanit cilin e ka përzan nga mshira vet, i është përgjigjur lutjes ti. E cile pas ka qenë kjo lutja shejtanit? Që Zotit që ka përgjigjur kësaj lutje. Kur u përzu nga mshira Zotit, shejtanit me gjithë diturin e ti, me gjithë ato kontributet e ti, atëherë kur refuzoj të i bindë dhe i urdhët Zotit, tha, o Zot, me që me përzure nga mshira jute, kam një lutje për ty, në qofë se ma përmenë. Tha, urdhëra, si shë përmenë në Kuran, o Zot, po të kërkoj ty, në jep afat të jetoj deri në qamet. Deri atë ditë, kur ti do të rinjadhish, deri ditën që do të rinjadhen njerëzit, krijesat të ujë. Allah i madhruar tha, po, do të jap afat, ti, do më thamë, do të jap lenje dhe mundësit që ti jetosh deri, ti jesh deri në qamet, pra, që ti jesh sfid për njerëzit. Pra, imagino, Allah i madhruar, kësa i krije se ka që të shëmtuar, të përzan nga mshira Zotit, edhe jesh përgjit lutjes së ti. Imaginoni, në qofë se Allah i madhruar lutjes së iblisit, pra, të shejtanit pagum, jesh përgjit duke i dhanë afat deri në qamet për tjetu, imaginën se sa mund t'i përgjigjet lutje së një besimtarit, lutje së një besimtare, i cili vazhdimisht, është pranë deri së hapërt Allah të madhruar, gjithmonë në rinduar të lartë dhe i përgjërohen ati. Pra nuk ka dyshim që krijuesi i gjithësisë, besimtarve dhe besimtarve, njerëzve në përgjithësi pa përjashtim, u përgjigjet lutjeve tyre, vetëm se çështja a ka vullnet dhe dëshirë të domethënë të jetë domethënë afër kësaj domethënë kësaj porte, kësaj dere me dua, me lutje dhe me përgjigje. Prandaj edhe ndër dobitë mëlla të jashtëzakonshme që ka duaja që i drejtohet krijuesit të gjithësisë në anën jonë është sepse duaja ndryshon edhe kaderin. Edhe kaderin, caktimin e Allahut
duaja e ndryshon. Po si e ndryshon ka duaja kadere? E ndryshon sepse Allah i madhruar ka caktuar dy kadere. Një kader po themi në të vogël dhe kaderin të cilin nuk e ndryshon gjatë. A kaderin e vogël që neve na kalan deri kundor, atë Allah i madhruar në përmjet kësaj duaja e ndryshon. Si që përmendit në hadith, la i rundu l'kadere ille dua. Nuk e ndryshon diçka kaderin përveç lutjes apo duas që i drejtohet për natë. Një dëshamirë si juni më përmend duke thanë, kur shkova në spitalin Amerikan, thot në Tiran, më ra infarkt në zemër dhe më futën në sallë të operacionit dhe e kam pa vdekjen e gjelin me sy. E kam pa veten gjysmën time në botën tjetër dhe gjysmën në këtë botë. Dhe atëherë thot si më kishte me gja përveç Zotit. Atëherë, as gja nuk më kishte me përveç Zotit. Ju drejtova ati, thot me përgjërim, me lutje, si nevojtarë që është momentet fundit. Dhe donë Zotit që ajtë të kthehet në jetë. Sot është në shqikohë ramosë. Me këtë du të thëmë, që neve kemi nevoj, që gjithmonë t'i kërkojmë Allah të madhruar. Dhe nuk është e vërtet, që Allah i madhruar i privon, ose i përjashton, krijesat e veta nga, do më thënë, nga pranimi duasë. Nuk ka ndohë. Po, a i mund t'ju avonojnë përgjigjen. Njerëzve që janë të zhytur në përligësi, mund t'ju avonojnë përgjigjen. Mund t'ja shtyjnë për një moment, një situatë krejt tjetër. Ose mund t'i largoj atyre një pasoj, një dama, apo një problem tjetër të caktuar që është bakader. Por lutje së krijesave të veta, asë njëherë dhe më thanë, nuk është konësh. A do thot, prej dobive dhe vlerave të lutjes apo të përgjërimit, të duas, është që ajo e ndryshon edhe kaderin e lutë. Nërsa kaderin e matë, ajo është e definuar dhe të gjithë jemi të obliguar të jemi nën vendimin e hëqmën e ti. Andaj, të ndëruar vëdhezë dhe motër besimtar, neve kemi nevoj që ta dim dhe ta ndjen që kriju si gjithësis është me ne. Aj, gjithmon, është pranesh. Gjithashtu, nër dobit edhe vlerat që Allah i madhruar i jep besimtarve në përmjet duas, është sepse pasuria dhe fëmijët janë gjithë. Ai që dëshiron të ketë shëndet dhe mirësi, bereqet të ketë begati, por edhe të ketë rrizë që të mëlla, leti drejtohet Allah i madhruar. Një dëshamirë si një ditë më thotë, hoqë biznesi nuk pëmëhecë, i kam blejt da makinë në Gjermani, mirë po më kanë metë stok, ashtu nuk më shqitet për qamet, e më ka shku parja kotë, nuk di, asë madhe nuk më shqitet, edhe parja më ka ikë. I them ngrehu në pjesën e tretë të natës, sepse atëherë, lutja është më preferushme. Si që përmerët në hadith, nga Allah i madhruar në hadith kutësi, a ka në një kryes timën që të më kryojnë, që të më kërkojnë diçka tja ja. Pra ngrehu në pjesën e tretë të natës dhe kërkojnë. A ka në një njëri, thot Allah i madhruar, që të më kërkoj dhe t'ja jash, të më lutin që t'a fali dhe t'a fali atë. Dhe thot kjo individ mas disa kove, thot, nuk kam arrit për 20 vite resht, bereqet dhe mirësi, sa kam arrit gjatë asaj periude kur unë jam lutur natën, kur jam ngrit dhe kam thënë, o, zot i madhruar, mje prej mirësive dhe bereqet të ta. Pra kjo do të thot që duaja, lutja dhe përgjërimi që ne i drejtojmë Allah të madhruar, është një nërqelësat e mlej të zgjidhjeve. Dhe me këtër nuk duhet them që neve të rrim dhe të mos punim. Absolutisht, puna është obligimi i parë. Ndjekja dhe ajo motivimi janë obligime të klasit parë, por paralelisht të punën. Paralelisht me lëvizja dhe me gjadrin, neve na kërkohet dhe më thanë të drejtojmë i kryusin gjithësis me lutjet dhe me përgjërimi tonë. Prandaj, neve do të marim prej Zotit atë qëfar kërkojmë, lusim Allah në madhruar të sot për tonë të bëjmë të mirë se të kalurën tonë. Dhe të ardhmen tonë të bëjmë më të mirë se sa të sot për tonë. Në japim prej mirësive të kësaj bote, po dhe të në japim dhe të mirësive të bote sjetë. Ju falem dhe, selamu alikum.